është një nga pallatet pranë rrugës Myslymshyri në Tiranë, i cili kategorizohet si një nga rastet emergjente pas tërmetit. Bëhet fjalë për një godinë e ndërtuar në vitet 60, ku lëkundjet e kanë bërë katin e fundit të saj të rrezikshëm për të banuar. Grupet e inspektimit kanë bërritur për të verifikuar situatën, çka detyron zhvendosjen e banorëve. Ky rast është shumë shqetësues. Struktura mbahet se çati pothuajse është jashtë rregullave dhe kushteve teknike. Banorët duhet largohen sa më shpejt. Çfarë bie lart si ky rast që është në shi, futet brenda në shtëpi, është e rrezikshme për këtë ka. Si strukturë mbahet se e konstruksioni nuk ka problem. Nuk kemi çare si konstruksion, katët e dyta, tre. Janë 8 persona që banojnë në katin e fundit që sipas përfaqësuesve të pushtetit lokal do të strehohen në qendrat e bashkisë deri në riprojektimin dhe rikonstruksionin e godinës. Ajo që ne kemi bërë në këtë fazë bashkë me njësinë administrative të njësisë shtatë është që kemi marrë firmat e banorëve të cilët edhe me porositë përmendjesit duhet të largohen që këtej, të akomodohen në strukturat që ka gati strukturat e qeverisë dhe bashkisë, dhe në këtë mënyrë të bëhet projekti dhe të jepet një zgjidhje përfundimtare kësaj situate që nga momenti në moment mund të agravojë dhe të rrezikojë jetën e familjarëve.